përshëndetje të gjithëve. Ju urojmë të na ndiqni në raportin javor mbi tregtimin në tregje globale financiare me kontratat CFD. Dollari amerikan ka arritur vlerën më të lartë 8 muajt e fundit kundrejt monedhës japoneze, duke reaguar ndaj divergjencës së politikës monetare të Rezervës Federale dhe të Bankës së Japonisë. Guvernatori i Bankës së Japonisë, Haruhiko Koruda, tha se të hënën dhe ky institucion po vazhdon në programin kundradit të politikës monetare. Një raport me punësimin dhe jashtëbujësisë në Shtetet Bashkuara tregoi të prandit se kishte një rritje të lehtë të numrit të punonjësve në lidhje me parashikimet, por shkalla e papunësisë ra në nivelin më të ulët në dekadën e fundit. Këtë javë, pjesëmarrësit e tregut presin për parim të mëtejshëm në reformën e taksa në SBA dhe në epilogun e tunelit aziatik të presidentit Donald Trump. Kërkesa për monedhën amerikane mbetet e mbështetur nga pritjet që norma interesit në SBA u të rritet përsëri në dhjetor. Në një takim të Bankës së Anglisë, javën e kaluar, guvernatori Mark Carney tregoi se brenda 3 viteve të ardhshme, norma interesit të këtij institucioni mund të rritet 2 herë. Pas takimit dhe adresimit të Carneyt, pauni britanik u dobësua, por arriti të rimarë disa nga humbjet e saj gjatë tregtimit të hënën. Si valuta euro-dollar është tregtuar në intervalin e ngushtë 1.16 në 1.65 javën e kaluar, por moneda evropiane ka vazhduar të dobësohet gjatë tregtimit të së martës, kryesisht për shkak të vendimit të fundit të Bankës Qendrore Europiane për të vazhduar programin e vlerjes së letrave me vlerë të borxhit deri në shtatorin e 2018. Dhe është e mundur edhe pas kësaj. Tregu i aksioneve në SBA ka regjistruar rekord javën e kaluar, kryesisht për shkak të rezultateve të suksesshme të biznesit për tremujorin e tretë. Gjithashtu, njoftimet e mërkurit të madh në sektorin teknologjisë kanë forcuar me tej indekset e SBA-s. Javën e kaluar, Bitcoin arriti vlerën më të lartë historike pasi Chicago Commodity Exchange njoftoi planet për të ofruar një kontratë së armës në këtë kriptovalutë deri në fund të këtij viti. Javën e kaluar, çmimi i arit nuk ndryshoi ndeshën për shkak të dollarit në rritje. Megjithatë, e ditës së sotme ka filluar një rritje të vogël 0.34%. Çmimi i naftës bruto arriti nivelin më të lartë që nga kuriku i vitit 2015. Ulja e numrit të pusëve të natës në SBA për 8 njësit, të treguara nga Baker Hughes të premten, si dhe njoftimin nga Uzbekistani, Turkmenistani, Nigeria dhe Iraku, të të bashkohen në një takim ose marrëveshje për reduktimin e prodhimit midis shteteve anëtare dhe jo anëtare të OPEC-ut në Vjenë, duke forcuar çmimin e këtij karburanti. Gjithashtu, veprimet e fundit të princit të kurorës Arabi Saudite, i cili ka forcuar autoritetin e tyre dhe ka filluar një goditje ndaj korrupsionit në vendin e tyre, nuk ndikojnë negativisht në çmimin e naftës bruto, pasi vlerëson se moneda e energjisë së vendit nuk do të ndryshojë. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen në këtë raport javor mbi kontratat CFD në tregje globale financiare.